Mirëmbrëma të ndëruar shikues, mirëserdhët sot në magazinën Imazhi I Ditës I fundit për këtë vit. Ambasada Amerikane në Kosovë përmes një videomesazhi ka uruar popullin e Kosovës me rastin e vitit të ri. Në urimin e ambasadës thuhet se viti 2021 tregoi këmbguljen dhe qëndrueshmërinë e Kosovës dhe popullit të saj. Gjithashtu dëshmua se partneriteti mes Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës është më I fortë se kur. Thuhet në urimin e ambasadës amerikane në Kosovë. Mëtej, ambasada amerikane në urimin e saj, si të arritur të madhe, e ka parë edhe zbarkimin e parë të përbashkët të forcës e sigurisë së Kosovës për krah ushtrisë amerikane në Kuwait. The largest vaccine donation by any country to Kosovo. We've also provided over $6 million in other COVID-19 related assistance to help children in schools, medical facilities and families, and to help underserved communities get better information and access to vaccines. E Presidentja e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani në ditën e fundit të vitit ka vizituar klinikën emergjente në QKUK, qendrën operative komunikuese koordinuese, stacionin qendra të policisë si dhe brigadën e zjarfikësve. Në klinikën emergjente, Presidentja ishte e shoqëruar nga zëvendës ministri a shëndetësisë Dafina Gegja, ndërkohë në takime drejtuesit dhe stafin, Osmani ka uruar që gjatë kujdestarisë në ndrimin e moteve të ketë sa më pak angazhim për ta duke falenderuar të gjitha institucionet shëndetësore për punën që po bëjnë në menaxhimin e pandemisë. Ajo ka falenderuar gjithë stafin mjekësor që kujdestarojnë në natën e ndrimit të motmoteve. E ministrja e jashtme Donika Gërvalla ka shpallur person të padëshirueshëm një zyrtar rus të Unmikut për shkak të veprimtarisë së tij të dëmshme, i cili ka cenuar sigurinë kombëtare në vend. Këtë ka bërë të ditur ministrja Gërvalla duke shtuar se institucionet e Kosovës mbetën të vendosura në betejën kundër ndikimit rus dhe përfaqësuesve e satelitëve të tij në rajon. Në ditën e fundit të vitit 2021, qeveria ka mbajtur mbledhjen e 53 në formë elektronike në cilën ka miratuar dy vendime. Sipas kërkesës së Ministrisë së Ekonomisë me propozim të Ministrisë së Financave, qeveria miratoi vendimin për ndarjen e mjeteve buxhetore në shumë prej 10.860.000 eurosh për zbatimin e pakos së ringjalljes ekonomike. Qeveria mori vendim edhe për shfuqizimin e pjesëshëm të vendimit numër 17/20 të vitit 2015 për kërkesën e deklarimit dhe ekzekutimit të dividendës nga ndërmarrja publike Posta dhe Telekomunikacioni Kosovës. E Ministri Financave Kuran Murati në paraqitjen e fundit për këtë vit ka folur për të arritura dhe sfidat e ministrisë që ai e drejton. Në ditën e fundit të vitit, shefi I kuletës së shtetit e Kuran Murati tha se 2021-ta do të përmbyllet për herë të parë me rritje ekonomike dyshifrore. Ministri I Financave tha se këtë vit janë krijuar edhe 25.000 vende të reja të punës. Krahasuar me vitin 2020, shtator me shtator, figurojnë diku 25.000 vende pune më shumë, e prej këtyre 25.000 vende pune, mund të themi që 10.000 vende pune, pra të regjistruar në ATK, janë si rezultat direkt I masave 1.1, 1.2 dhe 1.3. Si pas ti, këtë vit që po e lëm pas, janë shënuar disa rekorde gjatë indikatorve ekonomik. Ky vit, pra do të shënoj rritjen më të madhe ekonomike që prej se ekzistojmë si shtet. Pra do të jetë për herë të parë rritja dyshifrore ekonomike. Murati është përgjigjur edhe kritikave të gastronomëve për rikthimin e TVSH-s prej 18%. Në fakt është e kundërta, unë edhe kur kam qenë kryetar I Komisionit për Buxhet, pra në mandatin e kaluar, kam thënë që zbritja e TVSH-s në atë formë nuk është mënyra e duhur, sepse nuk do të rezultonte me zbritje çmimeve, e që pastaj zbritja çmimeve të rezultonte në konsum të shtuar. Si pas të parit të financave, shteti do t'u dalë në ndim bizneseve që edhe këtë vit kanë qenë të mbyllura, ndërsa për bizneset që kanë operuar, a I tha se nuk kanë pasur vështirësi dhe humbje, ma djeshtoj se në vitin 2021, gastronomia ka pasur 30% rritje të qarkullimit, krahasuar me vitin 2019. E kryetari I AAK-s Ramush Haradinaj ka vizituar Ministrinë e Mbrojtjes me çrast të shpritur nga Ministri Armend Mehaj. Haradinaj në Facebook ka njoftuar për këtë vizit, teksa ka thënë se temë diskutimi ka qenë siguria nacionale. Sot qëndrova për vizit në Ministrinë e Mbrojtjes, bisedova me Ministrin Mehaj
për zhvillimet në ushtri dhe për temat të sigurisë nacionale. Falenderova ministrin, mbar personelin e ministrisë dhe ushtarakët e Kosovës për shërbimin e tyre. Ushtria dhe siguria e vendit na bashkojnë, ka shkruar Haradinaj. Në ditën e fundit të vitit 2021, kryetari i komunës Vushtrisë Ferit Idrizi ka prezantuar kabinetin e tij qeverisës. Idrizi prezantoi edhe gjendjen e trashëguar nga qeverisja e kaluar për çka tha sa kanë trashëguar borx mbi 5 milion euro. Ndërkohë kryetari i ri i komunës Vushtrisë tha se në kabinetin e tij qeverisës janë vendosur njerëz profesionist dhe antar nga shoqëria civile. Tani ma pak se një muaj ditë që kemi marrë pushtetin, kemi arrit ta kompletojmë kabinetin qeverisës, bashkë me partnerët e koalicionit, bashkë me shoqërinë civile. Dhe tani ky kabinet ka një emrus dhe një emër të përbashkët, është qeveria komunale e Vushtrisë. Me 6 ditore kemi marrë pushtetin dhe kemi një pasqyrë të shpenzimit të buxhetit. Për paga dhe me ditje kemi trashëguar në atë kodikun 88%, malla dhe shërbime 69%, shpenzime komunale 86%, subvencione dhe transfere 76%, ndërka që investimet kapitale kanë qenë në një nivel jashtëzakonisht e ulët vetëm 42%. Edhe 8 raste të reja me variantin Omikron janë konfirmuar sot në Kosovë, derisa numri total i rasteve të reja pozitive me COVID në Kosovë është 42. Sipas njoftimit të Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes si pasojë koronavirusit. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se të premten numri të shëruarve është 8, derisa numri rasteve aktive është 453. Sa i përket vaksinimit, gjatë 24 orëve të fundit janë vaksinuar 2018 persona. Numri personave të vaksinuar me të dyja dozat e vaksinës është 782.696, derisa numri dozave të administruare të vaksinës që nga fillimi i procesit në fund të muajit mars është 1.673.578. Edhe sonte kur bëhet ndrimi i moteve, qytetarët e Kosovës do të jenë të obliguar të respektojnë masat kufizuese anti-Covid, duke përfshirë edhe kufizimin e lëvizjes pas orës 24. Ministria e Shëndetësisë në një përgjigje për mediat ka konfirmuar se nuk do të ketë lehtësim apo ndryshim të masave në fuqi më 31 dhjetor dhe 1 janar, ndërsa u bën thirrje qytetarëve që të respektojnë masat. E derisa do të jenë të kufizuar në dalje, qytetarët e Kosovës për ndrimin e moteve do të kenë energji elektrike pa ndërprerje. Në një njoftim nga KEDS, bëhet e ditur se është siguruar importi nevojshëm për festën e ndrimit të moteve. Për të evituar se cilën të papritur në rrjetin elektrik, KEDS ka mobilizuar qindra punëtor anëkënd Kosovës në mënyrë që të intervenojnë në kohën më të shkurtër të mundshme. Fatkeqësisht, në disa vendbanime, siç është Malisheva, është e pamundur të vazhdohet me furnizim pa ndërprerje për shkak të kapaciteteve të kufizuara transmetive që janë nën menaxhimin e kostit. Po ashtu sfidues mbetet edhe regioni i Ferizajt, ku mund të shfaqen mbi ngarkesa për shkak të trendit të lartë të rritjes së konsumit, thuhet në një njoftimin e KEDS-it. Në anën tjetër, me rastin e ndrimit të moteve, drejtues të klinikës emergjente të ÇKUK-s kanë bërë të ditur se janë në gjendje gatishmërie për të trajtuar çfarëdo rasti që paraqitet. Ne me të drejtën jemi përgatitur edhe për festat e fundvitit. Në lidhjen e fundit që kishim me ministrin e shëndetësisë, ku e bëmë planin për përgatitjen e ndonjë fluksi të mundshëm edhe për infekcionet e Covidit, ne u furnizuam, do të thotë jemi furnizuar me materialin e duhur dhe edhe për festat e fundit. Autoriteti Rregullator për Shërbimet e Ujit ka aprovuar tarifat për ofruesit të shërbimeve të ujit për periudhën 2022-2024. Tarifa e ujit për kategorinë e konsumatorëve shtëpiak është rritur nga 43 cent në 44 për metër kub, ndërsa tarifa për shërbimet e ujrave të ndotura ka ndryshuar nga 5 cent në 6 cent për metër kub. Për konsumatorët komercial dhe institucional, këto tarifa janë ulur nga 2 cent për metër.
Të ndëruar shikues, atëherë edhe Radio Televizioni i Kosovës ka përgatitur program të pasur për ndrimin e moteve. Andaj duke nisur me njerë pas edicioni qëndror të lajmeve, juftojmë që të festoni me shtëpin ton të përbashkë këtë RTK-n dhe me programin e përgatitur për ju shikues të ndëruar. Me njerë pas edicioni qëndror të lajmeve, do të anisim festën deri në orët e vona të natës për të vazhduar programin festiv edhe me 1 e 2 janar, ndërko që edhe gjaditës e sot me RTK qysh prej orëve të hershme të mëngjesit, duke nisur me programin e mëngjesit dhe me programet të tjera që do të nisin vetëm pas pak, ka përgatitur gjithçka për të kaluar ndrimin e motëve sa më mirë. Çka të mendoj kur më flisni pa pushim? Shumë ja jo Të ndëruar shikues, atëherë ky ishte imazhi i ditës i fundit për 2021, ne do të shihemi sërish në vitin 2022. Bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë shumë që keni qenë gjatë gjithë vitit me ne, juftojmë që të na ndiqni edhe më tutje, natyrisht juftojmë që sonte të festoni me Radio Televizionin Publik të Kosovës. Gëzuar 2022.